Gjithmonë ajo çka unë i kam këshilluar, asnjëherë mos u largoni nëse nuk keni diçka të sigurt. Pra një kontratë pune, një vend të sigurt që ti do shkosh, pra sepse të shkosh nga një mjek që ti i punon, të shkosh dhe të bësh punë të tjera, për mua kjo nuk është gjë e mirë. Unë për vete nuk e kam dashur këtë gjë.